Gjyqtarët, kapitulli 1. Mbas vdekjes së Josueut, bijtë e Izraelit konsultuan Zotin, duke thënë: "Kush prej nesh ka për të vajtur i pari të luftojë kundër Kananejve?" Zoti u përgjigj: "Do të shkojë Juda." "Ja, vendin e kam dhënë në duart e ti." Atëherë Juda i tha Simeonit, vëllait të tij: "E jam me mua në vendin që më ra me short dhe do të luftojmë kundër Kananejve. Pastaj edhe unë do të vi në vendin që të ra ty me short." E Simeoni u nis me të. Juda shkoj, pra, e Zoti u la në dorë Kananejt dhe Perezejt. Dhe në Bezek vran 10,000 burra. Dhe në Bezek gjetën Adoni Bezekun dhe sulmuan. Mundën Kananejt dhe Perezejt. Adoni Bezeku janë bathi, por ata e ndoqën, e zun dhe i prejnë gishtërin të më vend të duarve dhe të këmbëve. Atëherë Adoni Bezeku tha: "70 mbretër me gishtërin të më dhejnë të duarve dhe të këmbëve të prerë, mbridhin ato që mbeteshin në tryezën time. Perëndia më ktheu ato që kam bërë." E çuan pastaj në Jeruzalem, ku vdiq. Bitë e Judës sulmuan Jeruzalemin dhe e morën. I vranë me shpatë banorët e ti dhe i vunë flagën qytetit. Pastaj bitë e Judës zbritën të luftojnë Kananejt, që banonin në krainën malore, në Negev dhe në Ulëtësirë. Juda marshoj pastaj kundër Kananejve që banonin në Hebron, emri të cilit më parë ishte Kirjath Arba, dhe mundi Sheshajin, Ahimanin dhe Talmajin, që këtej marshoj kundër banorve të Debirit, që më parë quaj Kirjath Sefer. Atër Kalebi tha: "Ati që do të sulmoj Kirjath Seferin e do të ashtjerë në dorë, unë do t'i ja përgrua bijën ti me Aksa." E pushtoj Othnieli, biri Kenazit, vëllai vogël i Kalebit, dhe ky i dha për grua bijën e tij Aksa. Kur ajo erdhi të banoj me të, e bindi t'i kërkoj të atit të të saj një fush. Sa pa jo zbriti nga gomari, Kalebi e pyeti: "Çfarë kërkon?" Ajo u përgjigj: "Më bën një dhurat, me qenë se ti më dhe toka në Negev, me jep edhe disa burime ujore." Atër ai dhuroj burimet e sipërme dhe ato të poshtme. Atër bitë e Keneos, vjerrit të Mojsiut, shkuan nga qyteti Palmave bashkë me bitë e Judës në shërtirën e Judës, që ndodhe në Negev, afër Aradit. Shkuan edhe u vendosën midis popullit. Pasa Juda u nis bashkë me vëllan e ti, Simeon, dhe mundi Kananejt që banonin në Cefath, dhe vendosën shfarosjen e tyre. Për këtë arsye, qyteti quhet Horma. Juda mori edhe Gazën me territorin e saj, Askalonin me territorin e ti dhe Ekronin me territorin e ti. Kështu Zoti mbajti anën e Judës, që dëboj banorët e krainës malore, por nuk mundi të dëboj banorët e fushës, sepse kishin qerre të hekurta. Pastaj i dhanë Hebronin Kalebit, ashtu si kishte thënë Mojsiu, dhe ai dëboj tre bitë Anakut. Bitë Benjaminit nuk arritën t'i dëbojnë Jebusejt, që banonin në Jeruzalem. Kështu Jebusejt kanë banuar bashkë me bitë Benjaminit në Jeruzalem, deri në ditën e sotme. Edhe shtëpia Jozefit u ngrit gjithashtu kundër Bethelit, dhe Zoti qe me ta. Shtëpia Jozefit dërgoi njerëz për të vëzhguar në Bethel, qytet që më parë quhej Luz. Zbuluesit pa një burrë që dilte nga qyteti dhe i thanë: "Tregona rrugën për të hyrë në qytet dhe ne do të tregojemi të mëshirshëm me ty." Ai u tregoi rrugën për të hyrë në qytet dhe ata i vranë me shpatë banorët e qytetit, por e lanë të shkojë atë burrë me gjithë familjen e tij. Ai shkoi në vendin e Itejve dhe ndërtoi aty një qytet që e quajti Luz, emër që mban edhe sot e kësaj dite. Manasi, përkundrazi, nuk i dëboi banorët e Bethshanit dhe të fshatrave të tij kufitar, as banorët e Tanakut dhe të fshatrave të tij kufitar, as banorët e Dorit dhe të fshatrave të tij kufitar, as banorët e Ibleamit dhe të fshatrave të tij kufitar, as banorët e Megidos dhe të fshatrave të tij kufitar, sepse Kananejt ishin të vendosur të qëndronin në atë vend. Më vonë, kur Izraeli u bëi fort, i nënshtroi Kananejt dhe i bëri sklever, por nuk i dëboi krejt. As Efraimi nuk i dëboi Kananejt që banonin në Gezer, kështu Kananejt banuan në Gezer në mes të tyre. As Zabuloni nuk i dëboi banorët e Kitronit dhe ata të Nahalolit. Kështu Kananejt banuan në mes të tyre, por ju nënshtruan sklaveris. As Asheri nuk i dëboj banorët e Akosit, as banorët e Sidonit, as ata të Ahlabit, të Akzibit, të Elbahut, të Afikut dhe të Rehobit. Kështu bitë Asherit u vendosën në mes të Kananejve që banon në këtë vend, sepse nuk i dëbuan. As Neftali nuk i dëboj banorët e Beth Shemeshit dhe ata të Beth Anathit,
dhe u vendos në mes të kananejve që banonin në këtë vend. Por banorët e Bethshemeshit dhe të Bethanathit ju nënshtruan sklavërisë. Amoreti detyruan bitë e Danit të qëndronin në krainën malore dhe nuk i lan të zbresin në Lugin. Amoreti ishin të vendosur të qëndronin në malin Heres, në Ajalon dhe në Shalbim. Por kur dora e shtëpisë e Jozefit u fuqizua, ata ju nënshtruan sklavërisë. Kufiri Amorejve që shtrihej nga e përpjeta e Akrabimit, nga Sela e lartë.